Përshëndetje, unë jam Jeta Kasemi dhe ky është edicioni informativ në ekranin e ABC News. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ndodhet për një vizitë zyrtare në Gjermani në kuadër të procesit të Berlinit për Ballkanin Perëndimor. Ai është takuar para pak minutash me kancelarin Olaf Scholz. Diskutimet besohet se u fokusuan në samitin e procesit të Berlinit që pritet të mbahet në vjeshtë në Tiranë. Në fokus edhe integrimi i Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Rama dhe Scholz do të kenë një konferencë shtypi rreth orës 12:30 minuta. Këto janë edhe pamjet, të cilat vijnë për redaksin ABC News, momenti kur edhe kryeministri i Shqipërisë Edi Rama është pritur nga kancelari gjerman Olaf Scholz. Janë edhe këto të prezantimeve, të përshëndetjeve të para. Familjarët e Ervis Martinajt kanë ankimuar vendimin e gjykatës së posaçme për sekuestrimin e 34 pasurive dhe kërkon lirimin e tyre. Ankimimi është depozituar në apelin e gjykatës dhe pritet që sot të hidhet shorti për caktimin e gjyqtarit dhe caktimin e një date për shqyrtimin e kësaj kërkese. Kujtojmë se rreth një muaj më parë me urdhër të SPAK u sekuestruan pasuritë e Martinajt dhe familjarëve të tij, pasuri që kapin vlerën e miliona eurove. Ato dyshohet si janë vënë nga aktiviteti kriminal. Vendimi erdhi në kuadër të hetimeve për operacionin Plumbi i Bardh, pas arrestimit të Nureddin Dumanit. Tre prokurorët e çështjes, Altin Dumani, Dolores Musabeli dhe Behar Dibra, kërkuan sekuestrimin e këtyre pasurive me argumentin se ata nuk e justifikojnë burimin e të ardhurave, kërkesë e cila u pranua nga gjykata. Pasuritë e sekuestruara janë aksione kompanish, toka, prona, apartamente dhe makina. Një 51 vjeçar i shpallur në kërkim dhe i dënuar me 8 vjet burg për kultivim kanabis u arrestua pas 6 vitesh arrati. Gjatë operacionit të policisë në fshatin Remull i njësisë administrative Rukaj, u gjetën 3 ton kanabis gati në magazinën e shpëtim Likës. Pas 6 vitesh në arrati, policia ka arrestuar 51 vjeçarin shpëtim Likën, i akuzuar për kultivimin e 3 ton kanabis në 2016 në fshatin Remull të Matit. Ai u dënua me 8 vjet burg për kultivimin e lëndëve narkotike. Pas arrestimit, shpëtim Lika pritet të vuajë dënimin e dhënë nga gjykata e posaçme shkallës së parë për korrupsionin dhe krimin e organizuar. Në 29 shtator të vitit 2016, policia zbuloi në fshatin Remull një sasi rekord prej 3 ton hashash. Droga u gjete e paketuar në një magazin dhe gatshme për të hedhur në treg. Po gjatë operacionit, policia gjeti të kultivuar në 4 parcela 4.020 gram bim narkotike kanabisativa, ndërsa në afërsi të banesës së shpëtim Likës. Në një përrua u konstatua një hangar i ndërtuar me shtylla druri, brënda të cilit kishte të varura për të tharë një sasi degësh të bimës kanabisativa. Hetimet zbuluan se magazina ku gjetë lënda narkotike ishte në pronsi të shpëtim Likës. DEA Amerikane kërkon ndihmën e shqiptarve në luftën kundër trafikut të drogës dhe pastrimit të parave. Ambasada Amerikane thot se kushdo që ka informacion, duke ruajtur anonimatin, mund të ndaj drejt për drejt me këtë agjenci në kanalet e saj të komunikimit. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kërkojnë që agjencia e SBA-s kundër narkotikve, DEA, të marrë informacion drejt për drejt nga qytetarët shqiptarë për trafikantët e drogës dhe personat që kryejnë pastrim parash. Ambasada Amerikane në Tiranë përmes një njoftimi në rrjetet sociale u kërkon shqiptarve që të njoftojnë direkt DEA-n në kanalet e saj të komunikimit në WhatsApp në numrin +1 571 502 7846 ose në e-mail albania.dea.tipline@state.gov. Agjencia SBA kundër narkotikëve njofton një linjë të re sinjalizimi për Shqipërinë. DEA nxit kudo që ka informacion në lidhje me trafikun e drogës ose pastrimin e të ardhurave nga droga, ta ndajë informacionin me personelin e DEA-s në WhatsApp ose në e-mail. Kontakti i drejtpërdrejt i DEA-s me qytetarët shqiptar duket se anashkalon në këtë mënyrë institucionet në vendin ton, si Ministrinë e Brendshme, Policinë e Shtetit dhe Shërbimin Informativ Shtetëror, nga të cilat në jo pak raste ka pasur dekonspirime të operacioneve kundër trafikut të drogës. Ajo që bie në sy në njoftimin e ambasadës është paralajmërimi që u bën agjensive ligjzbatuese në Shqipëri për një furtunë.
Shtetet e Bashkuara janë të përkushtuara të punojnë me Shqipërinë për të luftuar trafikun e drogës dhe pastrimin e parave të lidhura me to, për një të ardhme më të mirë për të gjithë shqiptarët. Ambasada garanton që të dhënat e qytetarëve shqiptar do të mbahen të fshehta. Policia e shtetit njoftoi mbrëmse se në pikat kufitare me Greqinë sot mund të ketë vonesa dhe ndërprerje të her pas hershme të punës, për shkak se pala greke po kryen punime në sistemin e përpunimit të të dhënave. Në Kakavik ka udhëtar që presin fillimin e punës nga pala greke për të kaluar kufirin, ndërsa në Kapshtic nuk ishte shumë lëvizje. Situata në pikën e kalimit kufitar në Kakavije paraqitet relativisht mjaft e qetë, pavarësisht faktit se dogana greke ka pezulluar punën sa i takon përpëlimit të dokumentave të shtetasve shqiptar që drejtohen drejt tokës helene. Në njoftimin e dhënë ditën e djeshme është bërë ditur ky fakt, çka duket se ka ndikuar edhe në këtë situatë. Në pikën kufitare të Kakavijës kishte edhe qytetarë të cilët nuk ishin informuar mbi këtë situatë. Ata thanë se janë të detyruar të presin derisa pala greke të rinis punën. Erdhëm dhe nga Greqia vajtëm për kishim një vdekje në Shqipëri, u këthujem tu, ta shi ka dhe në urdhë që nga Greqia që mos kalojmë. Kemi fëmija ndaj të vegjel, kemi punën, kemi në ajo, ta shi kur të japin urdhë të dytë ata do kalojmë. Do parkojmë makinën aty të jemi të partë dhe kur të jepet urdhë mund të jepet më shpejt të kalojmë ata. Nuk e di se për ça. Ja mbyll doganat, më thon se si është problemi, nuk e di. Po ju e dini. Nuk kam ardhur për një vdekje dhe nuk di ç'a është bes. Pash as televizor, as ngjë. Po ç'a të bëj? Dije kalova, tani ja dori këtu sa tapen, ç'a të bëj? Edhe në Kapshtic ka ndërprerje të punës për shkak të instalimit të sistemit të ri të përpunimit të të dhënave. Në këtë pikë doganore lëvizjet e automjeteve që udhtojnë drejt Greqisë kanë qenë të pakta. Në njoftimin e policisë shtetit, thuaj se drejt shtetit Helen do të lejoheshin të hynin vetëm shtetasit grek, si dhe ata qytetarë të paisur me leje qëndrimi, por në një urdhër të dytë, pala greke njoftoi se dhe për këtë kategori do të ndërpritej kalimi i kufirit. Zbardhen detajet nga vrasja e dy fish në Shkup. Viktima shqiptaru identifikuan si Jeton Krivanjeva dhe Enes Iseni. Gjarja ndodhi në brendësitë e një lokali të kryeqytetit Maqedonas, ku autorët u prezantuan si policë dhe qelluan në drejtim të dy shqiptarve. Ata janë ende në arrati, teksa policia ka gjetur mjetin e tyre të djegur. Jeton Krivanjeva dhe Enes Iseni janë identifikuar si dy shqiptarët që mbetën të vrarë në një lokal mbrëmjen e së hënës në Shkup. Ata gjetën vdekjen e menjëhershme pas një sulmi me armë zjarri brenda një bar kafeje që ndodhet në kryeqytetin e Maqedonisë së Veriut. Referuar mediave vendase, autorët të cilët janë ende në arrati kanë hyrë pak pas orës 20 të mbrëmjes. Në ambientet e brendshme të lokalit ku janë prezantuar si policë, bëhet fjalë për 4 ose 5 persona të veshur plotësisht me të zeza, teksa në hyrje kanë deklaruar se janë duke kryer disa kontrole. Sipas dëshmive nga të pranishmit, në momentin që ata kanë parë dy objektivat, kanë nxjerr armët Kalashnikov dhe kanë qelluar në drejtim të dy të rinjve. Jeton Krivanjeva dhe Enes Iseni, të njohur me Novkat Laçi dhe Zhilla, gjetën vdekjen e menjëhershme. I plagosur ka mbetur edhe kamerieri Talha Ali, që po shërbente në ato momente, megjithatë ai ndodhet në spital jashtë rrezikut për jetën. Pas krimit, autorët janë larguar me shpejtësi nga vendi i ngjarjes. Autoritetet policore kanë gjetur automjetin e autorëve në afërsi të vendit të ngjarjes, në qarshin të Shkupit. Bëhet fjalë për një makinë të tipit Audi, që kishte targa të falsifikuara. Edhe pse nuk dihen ende zyrtarisht arsyet, hetuesit dyshojnë për një konflikt mes bandave të përfshirë në trafikimin e lëndëve narkotike. Enkelejda Libea i ka mbyllur derën Sali Berishës, ndërsa demokratve u kërkoi të bashkohen për zgjedhjet e 14 majit. Pas një mbledhjeje të gjatë të kryesisë, ai ftoi kandidatët e foltores të hynë në PD dhe në çdo bashki të dilet me një kandidat të përbashkët. Jemi të më të vendosur, më shumë se kur, që së bashku me demokratët, pa dallim. Së bashku me demokratët, pa dallim. Por me sa duket jo për Sali Berishën që është investuar për të nxjerr kandidatët e foltores, që sot Enkelejda Libeaj, si zotrues i Vulës, kërkon të i përfshinë atë çadrën blu të tij. Kemi Berisha për një bashkëpunim. Për mua e rëndësishëm është qytetari shqiptar, janë demokratët, janë zgjedhjet, aty jemi të fokusuar. Dhe fokusi i këtij momentit janë vetëm kandidatët dhe qëllimi deklarativ që Partia Demokratike të ketë vetëm një kandidat në zgjedhjet e 14 majit. Hapjen
pa principë, me hapjen pa asnjë lloj kufizimi, me hapjen në parim, pa asnjë lloj kufizimi ndaj gjithë këtyre prurjeve. Kandidatëve tanë, ti kur të propozuar, kandidatëve nga procesi i rithemelimit, kandidatura të tjera me një synim të vetëm. Medaljen me një kandidat unik në çdo bashki. Dera e Libeajit nëse do të arrijë të hapet, edhe me këtë përjashtim për drejtuesin e Foltores, nuk do tjetë automatike. Kandidatët e primareve do të duhet të kalojnë në filtrat të tjera vlerësimi, edhe pse Berisha i ka cilësuar si më të mirët. Kandidatët e grupit të rithemelimit, kandidatët të tjerë që ndërkohë dhe mund të kenë dalë, për të përzgjedhur atë që është më i miri kandidat i demokratëve. Ftesë nuk duket se ka edhe për aleatin kryesor të Berishës, ai që i ka qëndruar në krah Ilir Metën. Alibeaj në thirrjen për aleanca përmendi vetëm aleatët e djathtë. Partia Demokratike merr përsipër ndërtimin e një aleance sa më të gjerë, të mundshme, të gjitha partive të qendrës djathtë, me synim maksimizimin e votave të një të djathtë plurale. Judesh të qartësonte edhe njëherë pozicionin e tij në PD, ndërsa bëri këto ftesa në prag të zgjedhjeve. Jo vetëm jam, por ndihem drejtuesi i Partisë Demokratike, ushtruesi i detyrës, që nga momenti që ju e dini vitin e kaluar, zoti Basha bëri dorë që merr. Organizata Botërore e Shëndetësisë për Europën ka vlerësuar Shqipërinë në hapat e bëra drejt përmirësimit të sistemit shëndetësor. Përmes një mesazhi drejtuar Kongresit të parë të organizuar dje në Tiranë, drejtori Hans-Henrik Gluck ka deklaruar se sistemi shëndetësor shqiptar e pret një ardhmë e ndritur. Drejtori i Organizatës Botërore të Shëndetit për Europën ka përshëndetur mbajtjen e Kongresit të parë të shëndetësisë në Shqipëri. Përmes një video mesazhi, Hans-Henrik Gluck foli për sfidat e sistemit shëndetësor, ndërsa ka vlerësuar hapat që Shqipëria ka bërë në disa nisma të rëndësishme. Let me congratulate you on launching. Më lejoni t'ju përgëzoj për nisjen e fushatës mbarkombëtare për vaksinimin e adoleshentëve ndaj HPV, bashkë me veprimtaritë të tjera të zakonshme të imunizimit të popullatës. Vërtet për t'u përshëndetur. Agjencia e Re për Shëndet Cilësor dhe Shërbime Sociale është një zhvillim i rëndësie të posaçme në fushën e shëndetësisë. Më lejoni të shpreh vlerësimin për përfshirjen e shërbimeve sociale dhe atyre të shëndetit mendor, si dhe për tuberkulozin dhe HIV-in si pjesë të shërbimit shëndetësor parësor. Unë e di që sistemi shëndetësor shqiptar e pret një ardhmë e ndritur. Gluck ka shprehur mbështetjen e Organizatës Botërore të Shëndetësisë për Shqipërinë në realizimin e strategjisë kombëtare për shëndetin 2021-2030 dhe planin për shëndetin mendor deri në vitin 2026. Do të shkojmë në Berlin, aty ku kryeministri Edi Rama po zhvillon edhe vizitën e tij zyrtare së bashku me kancelarin gjerman Olaf Scholz. Ata po mbajnë një konferencë për shtyp, të cilën do ta ndjekim në këto momente drejt për drejt. Kryeministri Edi Rama. Ballkani Perëndimor dhe integrimi i tij në Ballkan në Bashkimin Evropian janë shumë të rëndësishme për mua. Në shumë raste kam tërhequr vëmendjen se kjo është një nga detyrat shumë të mëdha që duhet përmbush Evropa tani. Sepse Ballkani Perëndimor është pjesë e Evropës dhe pjesë e familjes evropiane. Prandaj gëzohem që ti, redaktor në nëntor, të ftosh në Shqipëri samitin e ardhshëm të procesit të Berlinit. Përgatitjet për këtë tani kanë përparuar. Në 16 tetor takimi do të zhvillohet, samiti do të zhvillohet. Në këtë mënyrë samiti i procesit të Berlinit për herë të parë në historinë thuajse 10 vjeçare të procesit do të zhvillohet në kryeqytetin e një shteti të Ballkanit Perëndimor. Procesi i Berlinit ka treguar prej vitit 2014 se çfarë potenciali ndodhet në bashkëpunim me gjithë përfshirës të 6 shteteve të Ballkanit Perëndimor. Në takimin e fundit në nëntor, pjesëmarrësit nënshkruan 3 marrëveshje të rëndësishme për krijimin e tregut përbashkët rajonal. Shqipëria priu me shembull të mirë dhe në janar ishte vendi i parë i rajonit që i ratifikoi të treja marrëveshjet. Ky është një model i mirë për rajonin dhe një përparim i rëndësishëm, sepse me një treg të përbashkët në rajon krijohen përkatësisht garantohen 4 lirit bazë, qarkullimi liri personave, i mallrave, i shërbimeve dhe i kapitalit.
Integrimi i shpejt i të gjashtë shteteve të Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian dëshiroi të ritheksoj për qeverinë gjermane, qeverinë time gjermane ka rëndësi strategjike. Ne dëshirojmë të mirëpresim ata sa më shpejt të mundur si antar në Bashkimin Evropian. Prandaj përparimet në negociatat e antarësimit në Bashkimin Evropian, përparimet e Shqipërisë janë një sinjal shumë i mirë. Thelbi i negociatave është të mbetet forcimi i sundimit të ligjit. Prandaj është mirë që antarë të rrjeteve kriminale, por dhe zyrtarë të rangut të lartë në rajon, ndërkohë janë paditur dhe janë dënuar. Mediet e lira dhe të pavarura janë pjesë përbërëse thelbësore e demokracive tona evropiane. Prandaj ka rëndësi, naturisht kemi nevoj për një mjedis ekonomik me siguri juridike dhe transparent. Lufta agresionit të Rusisë kundër Ukrainës, kundër një shteti sovran në Evropë, na sjell përpara në mënyrë të dhimbshme para syve që arritjet evropiane të dekadave të fundit jeta në hapësirë lirisë të demokracisë nuk janë të vetkuptueshme. Ne duhet të angazhohemi nga e para çdo ditë për mbrojtjen dhe forcimin e tyre. Prandaj dëshiroj ta shfrytëzoj këtë rast për ta falendëruar Shqipërinë. Shqipëria merr përsipër në plan ndërkombëtar me rolin saj konstruktiv si antar jo i përhershëm i Këshillit të Sigurimit të OKB-s, si antar i NATO-s dhe antar i OSPE-s dhe në shumë në forume ndërkombëtare përgjegjësi të madhe. Ajo i mbështet vendimet e politikës së përbashkët të jashtme të sigurisë të Bashkimit Evropian me 100%. Marrëdhëniet bilaterale midis Gjermanisë dhe Shqipërisë janë të shkërqyera. Që prej 35 vitesh Republika Federale Gjermane bashkëpunon ngushtë me Shqipërinë. Pikërisht në këto kohë të vështira, ne jemi të gëzuar që e llogarisim Shqipërinë si një partner të besueshëm në skenën ndërkombëtare. Më lejoni të them në fund në mënyrë të qartë, qeveria e drejtuar prej meje është e angazhuar që Republika Federale e Gjermanisë të mbetet një partner i ngushtë dhe i besueshëm i Shqipërisë në rrugën e saj drejt Bashkimit Evropian. Dua ta falenderoj nga zemra kancelarin për mikpritjen dhe për angazhimin e tij personal, si dhe për vullnetin e shprehur qartë të qeverisë federale për ta mbështetur vimësisht Shqipërinë dhe Ballkanin Perëndimor në këtë periudhë kaq të rëndësishme për ne, kaq të rëndësishme për vetë Evropën. Dhe jemi mirënjohës, besoj jo vetëm unë, po të gjithë liderët e rajonit, që këtë vit samiti i procesit Berlinit postohet në rajon për herë të parë. Dhe personalisht jam i lumtur që Tirana është zgjedhur si vendi i zhvillimit të këtij samiti. Ky samit do të jetë një samit që do të vazhdojë në rrugën e çelur thellimin e procesit, do të trajtojë sigurisht bilancin e arritjeve të këtij procesi dhe patjetër objektivat për të arritur më tutje, si dhe do të fuqizoj bashkëpunimin në rajon. Edhe më shumë, bashkëpunimi rajonal është e vetmja rrugë që ne kemi dhe në këtë rrugë jemi me fat që Gjermania është një bashkëfutar i vëmëndshëm dhe njëkohësisht një bashkëfutar i përfshirë drejt për drejt. Me kancelarin kemi diskutuar edhe për disa aspekte të jetës ekonomike, financiare dhe sociale në Ballkanin Perëndimor, për disa element të rëndësishëm të konvergjencës së standardeve të jetesës me Bashkimin Evropian,
si dhe për domosdoshmërinë që Bashkimi Evropian të hedhë një hap më tutje në funksion të mbështetjes së fuqizimit të mekanizmave që do ta bëjnë këtë konvergjencë të realizueshme. Në anë tjetër kemi folur edhe për procesin e integrimit dhe për sfidat e tij. Është një proces i bazuar tek merita individuale e çdo shteti dhe ku ka shumë punë për të bërë, e për këtë arsye kemi diskutuar edhe për se si Gjermania mund të na ndihmojë në angazhimin e më shumë burime njerëzore në aspektin e mbështetjes për gjithë atë makineri që duhet ngritur në funksion të përgatitjes ligjeve dhe të akteve nënligjore për të adoptuar tërësisht me Bashkimin Evropian. Patjetër që kemi diskutuar edhe për rajonin, Shqipëria, qeveria jonë, unë personalisht e mbështesim fuqimisht planin e paqes dhe të normalizimit mes Kosovës dhe Serbisë. Në këndvështrimin tonë është një plan absolutisht shumë përmbajtësor dhe njëkohësisht shumë realist, i cili sjell normalizimin e nevojshëm dhe të shumëpritur dhe të cilin të dyja palët duhet ta trajtojnë jo vetëm me seriozitet maksimal, por me të gjithë kurajon e domosdoshme. Edhe një herë faleminderit dhe më vjen shumë mirë që bashkë me kancelarin sot mund të shpallim edhe datën e propozuar nga pala gjermane dhe absolutisht e pranuar për nesh, që është 16 tetori i këtij viti, ku do të punojmë së bashku dhe ku zyra e kancelarit do të angazhohet për ta shoqëruar samitin dhe me një forum të rëndësishëm të biznesit me praninë e bizneseve të rajonit dhe të bizneseve gjermane. A dhe fundit fare, besojmë që në Tiranë do të kemi mundësi edhe të deklarojmë marrëveshjen përfundimtare për çeljen e Kolegjit Evropian të Brugjit në funksion të gjithë rajonit në Shqipëri. Përshëndetje, unë jam Esjona Konomi nga ABC News Albania. Pyetja ime është kom për dy ju zotrinj. Shumë mjek dhe infermierë ndër vite kanë lënë Shqipërinë dhe kanë ardhur të punojnë në Gjermani. Shumë tjerë janë duke punuar ose duke bërë gati të vinë. Ju, kryeministër Rama, keni thënë tetor se nuk ka më vend që Shqipëria të përgatisë mjek për Gjermaninë dhe ky investim një ditë duhet kthehet. Apo kërkoni të kthehet dhe si duhet kthehet ky investim? Edhe për ju, kancelar Scholz, a njihni ju këtë borx dhe a jeni ju të gatshëm të paguani për mjekët që ju sjellim? Faleminderit. Po, e kemi diskutuar edhe këtë çështje. Natyrisht që ne nuk mundi kërkojmë as Gjermanisë dhe as një vendi të Bashkimit Evropian, madje nuk mundi kërkojmë as Britanisë madhe që nuk është në Bashkimin Evropian, që të ndalojë lëvizjen e lirë të kapitalit njerëzor dhe të ndaloj lëvizjen e lirë të atyre që nga Shqipëria duhen të sprovojnë veten në fushën e profesionit tyre apo në tregjet e Gjermanisë dhe të vendeve tjera. Por nga ana tjetër e kemi diskutuar në kancelarin se si duhet të gjejmë mënyra dhe mekanizma që faktikisht Shqipëria të mos jetë financusi i drejt për drejt i sistemit shëndetësor gjerman, ndërkohë që i kam shpjeguar kancelarit që studentët tanë të mjekësisë paguajnë 1/60 në kostos
ndërkohë që të gjithë pjesën tjetër e paguan qeveria. Këto janë tema të kohës, janë tema diskutimi në një kohë kur të gjitha vendet kanë nevojë për forcë të kualifikuar, por edhe për forcë të pakualifikuar, me sa kuptoj pune, dhe me numra të mëdhej, jo vetëm Gjermania, po edhe vendet e tjera. Dhe shumë e rëndësishme që ne të gjejmë një rrugë që duhet jetë një rrugë europiane për të balancuar atë që faktikisht vendet si Shqipëria dhe vendet tjera të rajonit humbasin në këtë fazë kaq të rëndësishme, kur duhet nga njëra anë të plotësojnë kushtet për të bërë vendet bashkinë europiane, nga anë tjetër të rrisin cilësinë e jetës dhe të rrisin cilësinë e të gjitha shërbimeve për qytetarët e tyre në vendet tona. Me të vërtet, ne folëm për këtë. Kjo është një sfidë e madhe, lëvizja e lirë është një nga rritet shumë të mëdha të bashkimit evropian. Ajo u kanë dhënë shumë qytetarëve dhe ndjesin e liris të rritë për drejtë, që nuk mund të shkosh vetëm si turist, por që në çdo kohë mund të hipësh trenit, avionit dhe mund të punosh aty ku ke dëshirë. Më kujtohen shumë mirë kohët kur kjo ishte shumë e vështirë të bëj brenda dhe brenda bashkimit evropian. Ishte një sfidë e madhe. Do të thënë, kur doje të ngrije një restorant në një vend tjetër për shembull, tani sot kjo nuk është më një situatë e tillë, por natyrisht me këtë liri sot janë lidhur edhe shumë sfida, prandaj është shumë e rëndësishme që edhe vendi hyn dihet përgjegjës që nevojën të madhe për vende pune të mos ta mbulojë vetëm nga shtetet të bashkimit evropian, por dhe për te bashkimit evropian. Ne kemi proponojmë legislacionin për emigrimin e fuqisë punëtore të kualifikuar në Gjermani, dhe me këtë hapet tregu i Gjermanisë dhe i Evropës, dhe kjo ndoshta është diçka që e bën më të menaxhueshme situatën edhe në Evropë. Zoti Scholz, kam një pyetje për temën e Kinës. Qeveria gjermane po e ashpërson kursin kundër ofruesve kinez në sistemin 5G, por ka dhe debate që si në Australi për shembull, që kamerat dhe produktet high-tech-ut të përjashtohen nga ambientet publike. A ka ardhur kjo pikë kur ne duhet i largojmë këto, zoti kryeministër, dhe një pyetje? Shqipëria vazhdon të jetë pjesa e iniciativës 14+1 me Kinën. Ka pjese, ka vende që janë larguar nga, dhe prandaj dëshiroj të di a do të jeni aktiv në këtë iniciativë dhe pse ngulni këmbë për një bashkëpunim kaq të ngushtë me Kinën. Pyetja juaj e parë nuk mund të përgjigjet, nuk mund të jap një përgjigje abstrakte. Pyetja juaj e parë bëhet fjala për zbatimin e ligjeve dhe kompetencat për të janë dispozicion të gjithë, bëjnë punën e tyre. Më shumë nuk kam çfarë të them. Shqipëria ka mbajtur një qëndrim të qartë publik, madje duke bërë edhe thirrje për të gjitha vendet e rajonit për të zgjedhur një alternativ për 5G-n. Dhe faktikisht e kemi bërë këtë shumë kohë parë. Kështu që në këtë aspekt ne s'kemi asnjë problem. Nga ana tjetër, po është e vërtet, ne jemi pjesë e formatit 17+1, dhe nuk kemi ndërmend të largohemi, edhe pse, për hir të vërtetës, Shqipëria është vendi nga të gjitha vendet e tjera të këtij formati që nuk ka përfituar as edhe një investim. Kështu që nuk e di se ku e bazoni ju këtë bashkëpunim kaq të ngushtë me Kinën, sepse për hir të vërtetës, për arsye historike, për arsye psikologjike, që unë besoj janë edhe të dy palve, bashkëpunimi ynë është fare normal dhe krahasuar me vendet e tjera është krejtësisht irrelevant.
por ideja që ne të largohemi nga forumi për të mbajtur qëndrim për çfarë do arsye, më duhet një ide e gabuar. Unë mendoj se në botën ku jetojmë, komunikimi me të gjithë pa përjashtim, pavarësisht se mund kemi bindje tërësisht të kundërta dhe mund kemi qëndrime tërësisht të kundërta, është aja. Dhe besoj po ashtu që vendet demokratike, vendet që besojnë tek vlerat e dialogut, që besojnë tek vlerat e bashkëtesës paqësore dhe demokratike, janë ato që duhet të japin shembullin, sepse ne për veten tonë në Shqipëri e kemi kaluar një kohë gati gjysmë shekulli me një regjim që nuk i fliste askujt. Dhe që i mbante qëndrime gjithë planetit dhe nuk i pam hajrin këtij mos komunikimi. Kështu që unë mendoj që komunikimi duhet të jetë gjithmonë dhe me këdo. Eksula Sheu nga Euronews Albania, pyetjen e parë e kam për ju zoti kancelar. Pak ditë më parë në Bruksel u zhvillua një takim mes presidentit serb Aleksandar Vučić dhe kryeministrit të Kosovës Albin Kurti pa një marrëveshje. Deri kur do të pres Bashkimi Evropian për firmosjen e një marrëveshje dhe një arritje në një marrëveshje mes dy vendeve dhe çfarë do të ndodhë nëse një nga palët nuk pranon të firmos planin që njihet si franco-gjerman. Ndërkohë nga ana tjetër pyetjen e dytë kam për kryeministrin Rama. Zotë Rama, më 6 dhjetor u mbajt një samit i rëndësishëm në Tiranë mes Bashkimit Evropian dhe Ballkanit Perëndimor. Ndërkohë ju së bashku me zotin Scholz lajmëruat edhe datën e mbajtjes në Tiranë të një tjetër samiti të rëndësishëm atij të procesit të Berlinit në 16 tetor të këtij viti. Çfarë do të thotë për qeverinë tuaj dhe për Shqipërinë mbajtja e samiteve të tilla në Tiranë? Faleminderit. Ndoshta për pyetjen që më drejtoni mua, me të vërtet kemi të bëjmë me një propozim të vajtës dhe shumë të peshuar të Gjermanisë dhe të Francës dhe që mbështetet nga Bashkimi Evropian, Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe që e gjeti pasqyrimin e tij edhe në vendimet e Këshillit Evropian në Bruksel. Në këtë kuadër, unë besoj që ky proces do të përfundojë së shpejti me sukses. Për sa i përket samitit, është e thash një kënaqësi, është një nderë dhe është edhe një shprehje besimi, por është edhe një detyrim ndaj aladhe të në tanë ka që të rëndësishëm Gjermanisë, Qeverisë Federale, Kancelarit, fakti që samiti i procesit Berlinit vjen në rajon dhe vjen në Tiranë. Po ashtu nuk diskutohet që edhe samiti i 6 dhjetorit ishte diçka që kalon një gjurmë të thellë tek ne, e cila mbi të gjitha është barë për të merituar në vijimësi respektin që kemi fituar, por edhe për të thelluar rrugën tonë duke u bërë një vend gjithmonë më evropian në aspektin e standardeve dhe të atyre që kancelari shprehu në fjalën e tij hyrëse, që janë edhe sfidat kryesore. Një vënd shëmbull në luftën kundër korupcionit. Jemi vetëmi vënd në rajon që falë reformës në drejtësi e kemi ngritur stekën në pikën që s'ka qenë kur në njëherë në historinë e Shqipërisë, por që edhe vëndet e tjera të rajonit duhet marrin shëmbull në pikën ku drejtësia nuk do të di se nga vjen, nga cili krah i politikës, apo sa pushtet ka, apo sa lidhje ka me pushtetin, një individ që duhet përgjigjet për para drejtësisë, po drejtësia bën punën e saj. Natyrisht që ka shumë ende për të bërë, por ama ka ardhur dita që
në Shqipëri, atë që se beson të askush deri para disa vitesh, është bërë fakt, fakti që edhe njërës me profil të lartë të lidhur me shumicën qeverisë mund të shkojnë për para drejtsisë. Dhe në këtë aspekt e thash që këto janë shenja shumë dhe me thënëse të një rrugë që vazhdonë. Dhe procesi i Berlinit është krijuar pikërisht për ta shtyrë më tutje vazhdimin e kësaj rrugë, jo vetëm në aspektin e meritës individuale çdo vendi, por edhe në aspektin e bashkëpunimit. Dhe tani, kombinimi i gjithë aspekteve ekonomike dhe financiare të procesit të Berlinit me shtysën e re që kancelari Scholz Gjermania së bashku me presidentin Macron dhe Francën dhe përmes Bashkimit Evropian dhe në Bashkimisht të Bashkuara po japin edhe normalizimit të marrëdhënie mes Serbisë dhe Kosovës e plotësojnë këtë kuadër që na bën të jemi optimist për të nesërmen e rajonit tonë. Anila Shuka, Deutsche Welle. I qap në frage anë bajde, unë dhe s'ket... Deutsche Welle, kam një pyetje për të dy. Kam një, i lidhem me pyetjen për kolegës e Euronewsit për Shqipërinë dhe Kosovës. Çfarë prisni konkret nga të dyja palat? Ata takohen, po ata nuk arrin marrëveshje. Kur e prisni një marrëveshje? Kur do të ndodhë një marrëveshje tillë? Mendoj që janë bërë përparime të mëdha, po të shikosh edhe deklaratat publike të Vučićit e të Kurtit, dhe ky është një përparim për ballë shumë kove të mëparshme, ky është një plan i cili mund të zbatohet dhe duhet realizohet. Prandaj, unë jam i gëzuar që ne të arrim në rezultate konstruktive dhe të mira, dhe prandaj për mua dëshia ime është që tani mund të bëhet realitet ajo që duke jo e mundur deri tani dhe do ishte mirë për zhvillimin e rajonit dhe për Kosovën dhe Serbinë. Ndoqëm konferencën për shtyp nga Kryeministri Shqipërisë Edi Rama dhe Kancelari Gjerman Olaf Scholz. Në fakt një konferencë rreth 30 minuta ku ndoqën edhe përgjigjet nga pyetjet e gazetarve u folëm për shumë çështje, duke nisur me njëherë për falënderimet dhe duke shprehur marrëdhënien e ngushtë që këto dy shtete kanë mes njëra tjetrës. Ishte pikërisht Olaf Scholz i cili tha se ka marrëdhënie të shkëlqyera bilaterale me Shqipërinë. Nga ana tjetër dhe Kryeministri Edi Rama shprehu pozitivitetin për sa i përket edhe postimit të samitit të procesit të Berlinit në një shtet, i cili do të mbahet edhe me 16 tetor, deklaruan edhe datën që do të mbahet pikërisht procesi i Berlinit në Tiranë, jashtë territorit të Bashkimit Evropian. Ndër të tjera, ata deklaruan se kishin diskutuar dhe për më tepër dhanë edhe opinionet e tyre për sa i përket largimit të mjekve dhe infermierve shqiptar drejt Gjermanisë, ku Kryeministri Rama shprehu se duhet të gjejmë mekanizma apo rrugë në mënyrë që të balancojmë ato që po humbasim dhe janë në diskutime e sipër. U fol pikërisht edhe për planin franco-gjerman për normalizimin e marrëdhënieve mes Serbisë edhe Kosovës, ku kancelari gjerman Scholz tha se do të përfundoj së shpejti ky proces me sukses, janë bërë përparime të mëdha, duke marrë parasysh edhe deklaratat nga kryeministri Kurti dhe presidenti Vučić dhe gjithashtu mund të zbatohet dhe duhet të realizohet. Kjo ishte pikërisht konferenca për shtyp, shumë detaje u dhan, u diskutua gjithashtu se do të nisin negociatat për Kolegjin Evropian të Brushit në Shqipëri. E me këtë konferencë ne kemi ardhur në përfundim të edicionit informativ. Unë dua t'ju rikujtoj se mund të gjeni në websajtin abcnews.al me lajmet fundit nga vendi, rajoni dhe bota si edhe transmetimin tonë të drejtë për drejtë, njëkohësisht në valët e radios ABC News në frekuencën 105 FM. Së bashku do të ritakohemi në orën 18:30 me Virtual Wars. Deri atëherë, mirëpafshim.